Atëre nderuar kryetare e kuvendit, nderuar koleg deputet, pyetja që më është drejtuar ka të bëjë me një informacion mbi të gjitha projektet që ne kemi nisur në infrastrukturë apo që do të nisen në muajin e vazhdim dhe cilat prej tyre do të përfundohen brenda këtij mandati të tretë të qeverisë Rama. Siç dhe kryeministri e tha, pa dashur që të përsëritem edhe të jap informacione të cilat u dhanë në mënyrë detajuar, siç jeni dhe ndjeni, pasi ne kemi bërë të gjitha garat publike, ashtu siç kemi bërë publike edhe planat për fillimin e garave në të ardhmen, do të ndaloja fillimisht tek portet. Portet, të cilat janë pjesë e paketës së zhvillimit infrastrukturor, ka nisur disa prej tyre për të realizuar, siç është në rastin e portit të ri të Durrësit, pra porti i ri tregtar në zonën e Porto Romanos. Jemi tashmë në fazën e garës për projektin e detajuar dhe e cila përmbyllet në fund të muajit tetor për të nisur menjëherë më pas, pasi të marrim pra projektin e detajuar për të nisur dhe garën ndërkombëtare për ndërtimin e këtij porti. Gara ndërkombëtare për ndërtimin e portit do të vendosë dhe një kohë limiti për ndërtim të 36 muajve, kështu që porti i ri ndërkombëtar i Durrësit, i vendosur në zonën e Porto Romanos, do të dorëzohet brenda këtij mandati. Gjithashtu, faza e parë dhe e dytë e projektit të ballinës ujore të portit ekzistues të Durrësit, i cili do të kthehet në një zonë e cila do të përfshi edhe ndërtimet me destinacion turistik edhe përdorim, për banim, por sigurisht edhe marinën e elitare, të cilën tashmë bazuar në një marrëveshje qeveritare midis Shqipërisë dhe Emirateve të Bashkuara kemi nisur nga puna për fazën e para negocimit dhe ky projekt do të avancojë në fazën e parë dhe të dytë të tij brenda mandatit të tretë. Për të vazhduar kështu me portin e Vlorës. Porti i Vlorës, ashtu siç dhe e kemi thënë gjatë programit elektoral, është një port i cili ndryshon destinacionin për të lidhur kështu edhe me vazhdimin e lungomares dhe kthehet në një port jatesh, ndërkohë që porti komercial, pra porti tregtar, zhvendoset në zonën e Triportit duke krijuar atje një port të integruar për shërbimet të cilat do të mbulojnë edhe të gjithë pjesën e lëvizjeve pra tregtare dhe për më tepër duke integruar këtë edhe me portin e peshkimit që ndodhet atje. Një nga synimet kryesore për ndërtimin e Triportit është edhe krijimi i një zone ekonomike për rreth portit të ri. Duhet thënë gjithashtu që si ndërtimi i Triportit, ashtu edhe ndërtimi i portit të ri në Porto Romano, që të dyja këto vepra infrastrukturore do të shoqërohen me një paketë infrastrukturore mbështetëse që ka të bëjë si me rrugët që do të ndërtohen atë zonë, në stacionet elektrike të cilat do të jenë të nevojshme për të përballuar edhe kapacitetet e shtuara që do të krijohen në të dyja këto pole, por sigurisht ne kemi parashikuar që të kemi dhe mbështetjen e lëvizjeve hekurudhore në paketat të cilat tashmë janë bërë dhe publike. Në ndërkohë, sigurisht pas operimeve që tashmë kanë nisur në mënyrë më se normale, pas një lloj kufizimi në aeroportin e Kukësit, jemi të përgatitur për të nisur shumë shpejt brenda muajit nëntor kantierin në portin në aeroportin ndërkombëtar të Vlorës. Po përmbushen hap pas hapi të gjitha paketat të cilat duhet të jenë të gatshme para nisjes së kantierit, siç është studimi i ambientit apo fizibiliteti ekonomik i gjithë këtij projekti dhe menjëherë ngritja e kantierit të tij në zonën e destinuar për të bërë ky aeroport, i cili siç kemi cilësuar do të jetë aeroporti më i madh ndërkombëtar në vend, me një pistë 3.2 kilometra, ku një nga bizneset bërthamat e biznesit pra, do të jetë edhe mirëmbajtja e avionëve, të cilën deri më sot Republikën e Shqipërisë nuk e kemi pasur. Pra përveç shërbimeve për aviacionin civil, ky aeroport parashikon që të ketë edhe shërbime për mirëmbajtjen e avionëve, duke hapur një industri të re në këtë fushë,
por sigurisht edhe shërbimin kargo, pra transportin e maldrave nga ajri, që sot kapacitetet e Tiranës janë shumë limituara vetëm në disa lëvizje të DHL-it apo të Swift-Airit. Kemi hapur garën për aeroportin e Sarandës, dhe ndërkohë që kantieri i Vlorës parashikohet nisë në muajin nëntor për të përfunduar brenda këtij mandati, aeroporti i Sarandës si një aeroport turistik sezonal, tek i cili pas studimit fizibilitetit që kemi bërë, sigurisht na rezulton që do të përpunoj kapacitetet të rëndësishme duke filluar nga muaj prill deri në muajin tetor për t'i dhënë suport të gjithë rivierës jugore, pra për lëvizjen e çartave kryesisht, por pse jo edhe linjave që do jenë të skeduluara për periudhën e verës. Sipas të gjitha studimeve tona, për shkak kapacitetit të vogël, do t'i duhen 24 muaj për ndërtim, kështu që duke marrë parasysh dhe kohën e garës, kohën e lidhjes kontratës dhe afatet padyshim të përmbushjes të gjitha studimeve paraprake që kërkohen para se të nisë kantieri, parashikohet që edhe ky aeroport të dorëzohet në pranverën e vitit 2025, pra në përfundim të mandatit të tretë. Duke vazhduar më pas me infrastrukturën rrugore, dua të qëndroj tek koridori blu, koridori Adriatiko-Jonian, për të cilin ne jemi përgatitur prej kohësh, bazuar në një studim fizibiliteti të financuar nga WBIF, një garë që e kemi lançuar, po sigurisht për shkak të pandemisë, gjitha problematikave që kompanit kanë hasur me financimin u shty për një afat tjetër, kështu që me fillimin e punës, pra në muajt në vazhdim, do të rihapet gara për këtë koridor blu, por që sigurisht nuk pritet që të përfundoj brënda këti mandati, pasi do ketë disa fazat duke përfunduar pjesën e parë, do shta atë më të rëndësishme, pra nga rreth rotullimi i Kasharit, i cili bashkohet edhe me bypassin e Tiranës, një projekt i mbështetur nga fondet e bashkimit Europian, që tashmë ka marrë aprovim dhe ne shpresojmë që të nisim shumë shpejt, kështu që pjesa e parë nga nyja e Kasharit dhe deri në Fjerë, pretendojmë që ta mbyllim brenda këtij mandati sipas gjitha afateve që do të parashikohen në kontratë. Ndërkohë që edhe pjesa veriore ne do të nisim më njëherë nga puna, por duke pasur parasysh gjatësinë e madhe të këtij koridori, sigurisht do të ketë një afat pak më të shtuar në kohë. Për të plotësuar këtë koridor, një nga elementet më të rëndësishëm është bypassi i Gjirokastrës, për cilin ne kemi aplikuar për fondet WBIF-it për të pasur një studim fizibilitetit të mirë fillt dhe që shpresojmë që do ta marrim këtë mbështetje duke qenë se është pjesa e fundit e puzzle-it që plotson të gjithë të korridor duke nisur nga Muriqani dhe duke përfunduar në exit pointin tjetër, pra në daljen kufitare të Republikës Shqipërisë me Greqinë, pra në pikën e Kakavisë. Projektet e tjera të cilat do të përfundojnë është Unaza e Madhe e Tiranës. Tashmë më do të drejt përfundimit të gjitha lotet, edhe ato që kemi trashëguar prej 9 vitesh të pa përfunduara, por edhe lotet e reja të cilat u hapën më pak se një vit e gjysmë më përpara dhe janë gati dhe drejt përfundimit, dhe tashmë gara është e hapur për të vazhduar me pjesën nga lidhja e Shqiponjës dhe deri në zonën e Shkozës, pra te kloti fundit ku mbaron materniteti, duke mbyllur kështu brenda 24 muajsh të gjithë Unazën e Tiranës, e cila padyshim nuk është një vepër infrastrukturore që i shërben vetëm kryeqytetit, por është një vepër e mirëfillt që do t'i shërbej të gjithë shqiptarëve, duke qenë se bën lidhjet me të gjitha autostradat hyrëse në kryeqytet, duke nisur nga rruga e Arbit, nga autostrada Tiranë-Durrës, autostrada e re e Veriut, pra ajo që është pjesë e koridorit Adriatiko-Jonian, autostrada e Elbasanit dhe çdo rrugë tjetër që ekziston apo që do të ekzistojë në të ardhmen. Do desha të ndalesha gjithashtu edhe tek një pjesë tjetër shumë e rëndësishme, që unë do t'a quaja përsa i përket mandatit të tretë qeverisë Rama si një nga komponentët më të rëndësishëm
që ka fokusin ton dhe ne kemi nisur prej kohësh punën përgatitore, ndaj tashmë ka ardhur koha për të marrë rezultate për sa i përket këtyre projekteve dhe kjo është sektori, ky është sektori hekurudhor. Sektori hekurudhor tashmë, duke pasur edhe një vëmendje të veçantë nga Komisioni Evropian dhe nga të gjithë forumet, ashtu siç është dhe sekretariati i përhershëm i hekurudhave, kemi arritur që të përmbyllim pra fazën përgatitore të projektit parë, që është hekurudha Tiranë-Durrës, duke pasur si pik aksesi edhe aeroportin si nga Durrësi dhe nga Tirana, dhe jemi në një fazë përfundimtare dhe kantieri nis në fund të këtij muaji, pra para se të mbarojë shtatori, ne do nisim kantierin për hekurudhën Tiranë-Durrës. Në ndërkohë, jemi në një fazë të maturuar dhe shumë të avancuar negociatash për sa i përket hekurudhës Vor-Haniotit, duke qënë si një nga e kurudhat që arin të ketë edhe një pik interkoneksioni me kufirin pra Malazez, duke ku e nagriuar kështu një akses edhe në vëndet e tjera të Balkanit. Kjo e kurudh, si një paket dhe më e madhe, edhe më me komponent më të rëndësishëm se pasi prek një pjesë shumë të mirë të gjithë territorit, ka edhe disa elementë të tjerë të cilët do të facilitojnë këtë projekt, duke qenë se Hekurudha është ekzistuese dhe nuk kemi një paket për shpronësime siç kemi në rastin e Tiranë-Durrësit, pra në gjurmën e re nga Tirana deri në Rinas, apo nga Rinas e deri në Durrës. Pra, është vlerësuar pavarësisht se është projekti më i madh që ne kemi në Hekurudha, pavarësisht se edhe si gjatësi pra është një nga Hekurudhat më të mëdha, segmentet më të mëdhej që ne kemi, sërish për sa i përket kompleksitetit, Hekurudha Vor-Haniotit klasifikohet si një projekt me kompleksitet të ulët, kështu që ne jemi besimplot që edhe ky projekt, përveç projektit Tiranë-Durrës, do të dorëzohet brenda këtij mandati. Ndërkohë, në javën e ardhshme në Tiranë do të kemi një delegacion të Bankës Evropiane të Investimeve që ka marrë përsipër të na mbështesë për projektin tjetër i cili është segmenti i parë i një segmenti ndërkufitar shumë të rëndësishëm, pra i segmentit nga Durrësi deri në Pogradec, më pas linë dhe Maqedonia e Veriut, apo më pas linë dhe Greqi, me dalje në Kristalopigji, por në ndërkohë do të nisim me segmentin e parë nga Durrësi në Rogozhin, me mbështetje e Bankës Europiane për Investim. Sigurisht, në pyetje kisha edhe një le të themi kërkesë detaj për sa i përket bypassit Elbasanit. Praktikisht kjo është një çështje që e kemi diskutuar disa herë dhe ka qenë një kërkesë e kryetarit të grupit parlamentar Parti Socialiste prej kohësh. E kemi diskutuar dhe bashkia e Elbasanit ka qenë në kontakt të vazhdueshëm me kooperacionin italian për të nisur fazën e parë të studimit fizibilitetit dhe sigurisht duke parë ngarkesën e trafikut, por duke parë edhe të gjitha ndërlidhjet pra që ka tashmë qyteti i Elbasanit me autostradat e tjera, sigurisht do duhet që të rriten kapacitetet infrastrukturore për të mos kaluar më përmes qytetit dhe për t'i dhënë mundësinë ashtu siç e ka Fieri tashmë me bypassin që ka, apo si që pam dhe gjatë stinës e verës Vlorën, se si u qlirua nga trafiku me njëherë pas hapjes e bypassit, dhe bypassi Elbasanit është në planet e qeverisë dhe në bashkëpunim me bashkinë e Elbasanit, ne do të vazhdojmë punën për ta konkretizuar këtë projekt. Faleminderit.